14 nenet e ligjit për kundërvajtje të paktën deri më 30 prill nuk mund të përdoren nga asnjë organ. Kjo pasi që gjykata kushtetuese ka vënë mas të përkohshme mbi këto norma pas dyshimeve se janë në kundërshtim me kushtetutën. Krejt kjo ka ardhur pas një kërkese të avokatit të popullit. Ky institucion pretendon se ky ligj u jep kompetenca gjyqësore organeve administrative e ekzekutive që shqyrtojnë kundërvajtje në vlerë deri në 1.000 euro. Në këtë formë, ky dokument i rëndësishëm është në kundërshtim me nenin 31 të Kushtetutës dhe nenin 6 të Konventës Evropiane për të drejtat e njeriut, pasi që organet gjyqësore kufizohen në veprim. Ajo që ky departament mund të bëjë në këtë rast është vetëm konstatimi i gjendjes që e ka vendosur organi administrativ në shkallën e parë, por jo dhe ndryshimi i çështjes për shkak se vetë ligji për kundërvajtjet e jep këtë vlerësim dhe e kufizon. Sipas Rahmanit, në këtë formë palëve ju mohohet e drejta për një gjykim të drejtë dhe të pavarur. Këto nenet e këtij ligji janë të papajtueshme me kushtetutën dhe si tilla duhet të shfuqizohen. Ndërkohë gjykata kushtetuese ka ndërmarrë hapat e parë në këtë kërkesë, duke miratuar masën e përkohshme. Gjykata konkludon që zbatimi i ligjit për kundërvajtje i tetorit 2016 që ka hyrë në fuqi në janar të 2017-s, më saktësisht zbatimi i neneve të kontestuara 55, paragrafet 4 dhe 5, deri te neni 68, potencialisht mund të shkaktojë dëme të pariparueshme për qytetarët e prekur të Republikës së Kosovës. Ndërkohë ky ligj për kohë të gjatë është debatuar në kuvend, por ani pse ka kaluar të gjitha fazat, deputetët nuk kanë marrë parasysh gjatë procedurës vërejtjet e avokatit të popullit. Qysh në muajin prill të vitit të kaluar, ky institucion u kishte rekomanduar deputetëve që këto nene mos të kalojnë si të tilla, pasi që bien ndesh me kushtetutën. Rekomandimet e institucionit të avokatit të popullit nuk janë marrë parasysh as nga institucionet tjera.